Qka me se? A mundu me bu një loj bashkë për 50 euro? Unë kom dalë me promovu një kompani, edhe tash ju keni drejt me i bo disa pyetja. Unë ju përgjigjna me po dhe jo, nëse ju e gjeni cilën kompani. Mos është me tesha? Jo, Me kerre najsen? jo, as me kerra, Mos merret me ndaj lloj chipsa? Jo, Me çanta najsen? As me çanta, jo. O! A mujna më na për shembull me marrë fizikisht atë produkt? Fizikisht jo. Është e Kosovës? Jo, e Kosovës jo. E Shqipërisë? Po, A mundet me kon përdorues ndaj sen? Po. Merret me kodim najsen? Edhe. Me teknologji najsen? Po, me teknologji. Me kompjutera ndaj sen? Edhe. Ose me telefona rase? Po, me telefona. Ose është naj app najsen? Po. Shumë afër janë, e kështu. Loj, app. Jo, loj nuk është. Hajda. Naj dating app najsen? Jo, s'është, s'është. Që ta merret me shkrim ose najsen me Që do është me psikologjia shkru najsen? ndaj sen? Po mund është me shkru me ato. Komunikojnë me to. Mund është me shkru. A Hajde. përdoret për udhëton apo? Po. O, që që është ajo me sim diçka? Çka me sem? Çka me sem? Çfarë Me- qysh sem? Internet diçka? Po. A je sigur që e ke dit? Sigurt në 1 milion përqind. Ju tregu çka, kështu që i keni fitu 50 euro. Edhe 30 GB internet për internetit ma të shpejt, super sem. A më mësove tash që? E dita më fort. Faleminderit shumë. Qa, i kësofshet, faleminderit shumë ju dha. Që ku i kanë? Faleminderit shumë. Se Falem- kismet ka 25. Kismet. Edhe ndajeni Faleminderit edhe shumë internetin. për juve. Ju faleminderit Hajde të shumë. duam super sem. Mua.